Do të andali vëmëndje pikërisht pikërish të këshëndetësia. Êshtë një lajmë i cili nga ka të reqër të gjithve, uh, besoj është përsjelë si një lajmë shumë pozitiv edhe për vëndin tonë. Flasim për vaksinën kundër kancerit të qafës së mitrës. Vajza të moshës 13 -të vjeqare do të kenë mundësi sepse dozat e para kanë ardhur në Shqipëri, këto vajza do të kenë mundësi që të bëjnë vaksinën edhe në këtë mënyrë të mbrojnë në një kuptim jetën e tyra falemderi që keni pranuar ftesën për diskutuar pikër pa, të për, për shka farë jo më siper. Êshtë vërtet një lajmë i rëndësishëm, doktor, tani si me njështë, duke një shudu këtë thënë më në gjesë si fëllim? Ky është një lajmë fantastik. Êshtë lajmë i më i jash zakonqëm, i një lajmë i gëzushëm, një lajmë i shkëqyër. Dhe ky lajmë, naturisht, kam përshqipin që ka ardhë me përnesë. Sepse, Human papiloma virusi është një infekcion shumë njitës, shumë kontagios i një i disa seriotipeve virale, vir viruse, e, të cilat janë gati një qinë type, 20 nga këto janë gjinekologjikë, dhe që japin, Infekcione të shpregura të lëkurës, infekcionet të gojës, infekcionet të aparatit genital. Aparatit genital janë organet seksualet jashtme dhe të brëndshme genitale. Dhe këtë ka katër tipe shumë të rezikshme, në të cilave të këthemrat japin 75% kancër, të qapës mitrës. Wow. Dhe kë infekcion meret vetë me mardhene seksuale dhe ajo që është merë nësishme është që nuk ka si shenjë që për 10 vjetë kalon pas një problem dhe pas taj fillojnë ndryshime dhe shkon drejtë vdekjes. Cile dhe janë analizat që duhet më bërë në këtë rast për të kuptuar... E, parë se të flasë për analizat, parë se të flasë për analizat, duhet të japë një shikir formacion, sepse e shohë që informacioni për këtë lojës mundje kontagjoze shumë të rezikshme, është se shumë i pakët nuk e njofim. Human papilloma virus, ose papiloma humane, ose papiloma njerëzore, është virus. Si që thash, kanë qinë tipe, 20 janë gjenekologike, janë 2 16-18 japin kancer të qafës mitrës që meret me mardhenje seksuale dhe që kjo kancer... Pra kance, të morë që mund të transmitohet seksualisht i bje? Vetëm seksualisht, vetëm seksualisht dhe prezervativi nuk e ndalon. Nuk e zvoglon, sepse kjo virus ndodhe dhe në lëkur, dhe në lëkur unë kam par aste që tip, seriotipi 6, një mbëdhjetë, jebë zakonisht vetëm kontakti unë kam parë dy adoleshën që nuk kanë bërë madhene seksuale, po janë afruar njëri me tjetër në lëkur dhe në regionet inguinale janë kryuar ato që qëmne kondyloma akuminate. Kondyloma akuminate publikon... ose ato i ricit, ato uartës, si e thonë, janë si granuloma të vogla që dajnë në lëkur dhe që janë pato për problemet e infeksyonet të u ma papilloma Ajo që ka shumë nësi që duhet dhe dini është që kote e fundit janë shtuar shumë së mundë dhe vdekshmëria nga huma papiloma virusi në kancerin e qafës dhe kancerin e kokës. Dhe kjo për shkak të shtimit të seksit oral. Dhe kjo seks oral sigurisht që nuk ka qënë ka që shperë sa në qindë vjetë për para. Mm. Kjo seks oral, që sot është bërë mi shpesht, është naturisht për mua është një, është një, nuk është normal, është, është një gjëndje dhe me thënë që s'mund të s'mund të gjëtë normale, dhe duke qenë se aftësia në gjithë shumë e madhe, që vinë, që vinë, që vinë, dhe me dhenë, unë kam parë, që ta dini, kam parë, kancerin uh -huh. e gjendrës pështymës ose orofaringsin uh -huh. nga huma papilomavirus. Uh -huh. Kishte gruer tër kockën dhe tër, tër indet nga kanceri i kësaj natyre që meret me seksin oral. Po si të mbrojemi, doktor? Dhe kjo ka të bëj shumë sepse kjo sëmundje nuk ka shenja, kjo sëmundje ka një periud inkubacioni 10 vjet, dhe pas të fillojnë gradualisht, gradualisht që që faqen shenjat. Ndjes, doktor, se ne, na që është edhe më njës, edhe për të duham të bëjmë për një publik i cili do, do të marri sa më thjesht për gjigjet. Si të mbrohen të rind, ose një prind, qëfar këshillet të japë një fëmije i cili e, mund të jetë? Tani, e vetëmja, e vetëmja vetë mënyrë për të, për të mbrojtur nga nga huma papiloma virusi, nuk ka mjekim të veçantë, është vetëm diagnostikimi hershëm, Dhe ne flasim sot për çafën e mitrës, nuk po flasim për infeksionin tjera. Po ajëp infeksione të organeve gjinitale, ajëp infeksione të vaginës, të vulvës, të vaginës, të qafës mitrës, të penisit, të oringofarinkt, or orofarinksit që i mund të japi. Tani ne po flasim për çafën e mitrës. Për çafën e mitrës i vetmi mjekim është vaksinimi dhe vaksinimi janë dy vaksina të cilat janë efikase, të cilat janë të sigurta, dhe që është bërë me seriotipin e këti virusi, dhe e shumë e sigur sepse nuk e përmban vaksina virusin, po ka vetëm antikorpet. antikorpet. Dhe këj virus, që është, mos e haroni asjerë, 16-18, je 75% kancer të gruaja. Dhe kjo, kjo kancer vjen në basë shumë vitesh, kur fillon infekcioni është infekcion seksualit transmitushëm, që jep ndryshime qelizore të qafës mitrës në displazi, dhe kjo displazi doktor, kapet, diagnostikohet... Doktor, ndje se unë flasë shumë thjesht për publikum, a, po, kër prezervativi nuk bë kërka puni, bëjë të bëjnë bëjn qiftet dashurim me telefon. Se Nëse nuk jep shenja, nuk unë mbrojt këtë dot me prezervativ, si të, bë, si të kryem një mardënje të shëndec bashkëshortore, për shumë, ose mardhenjet bashkërtore dhe prezervativi është mjeti mirë i mbrojtës. Ne po thëmi tipikisht për këto loj infekcioni, që është shumë i zakonqëm, që është seksual, dhe që naturisht duhet që qiftet tjenë kretësisht të shëndosh. Mm. Dhe që tjesh i shëndosh, do të thotë që gruaja jote të bëjë shdo vit pap test, dhe në këtë pap test, del që ajo është kretë normal. Pra, Nëse ajo ka probleme të displazisë, Ne duhet pa tjetër sepse pap testi është i vetë mënyrë diagnostikimi dhe ne prandaj kërkojmë pap testin gjdo vit, gjdo vit nga mosha 25 dhe në 65 dhe atje të regon sepse ajo përcakton testin HPV, pozitiv, negativ. Dhe në qofë se del negativ, mirë, në qofë se del pozitiv, ajo duhet i në nështrojt gjithë examinimeve tjera. Tani, kjo që thatë ju, vërtetohet për të gjitha infekcionet bakteriale, për gjitha infekcionet mykotike, për gjitha infekcionet e tjera seksualisht, por që trajtohen, dhe që janë bakteri, si shgonoreja, shklamidja, kjo, tjetër, tjetër, mykot Ne po flasim për infekcion viral. Infekcion viral, shumë i rezikshëm, që jebë kancer dhe që kërkon vaksin. Dhe vaksina është i veti mjetë. Dhe kjo është një lajmë shumë i mirë që Ta bëhet vaksina. Ta shi pyetja delë, pse bëhet vaksina në këtë mosh. Dhe pse bëhet vakcina? Vakcina bëhet në këtë mosh, në 19, 19, 1932, për të kryuar antitrupat anti-HPV, për para se vajzat dhe mdjem të kërkojnë të dhe të shkojnë dhe, dhe aktivitetin seksual, të rritet aktivitetin seksual. Mm -hmm. Pra në moshën në aktivitin seksuale. Sepse dhe adoleshenca, puberteti, i adoleshenca, dhe zhvillimi hormonal dhe ndalimi seksual, mashkull femër, do bëjt të parën që është kërkimi seksual. Do thotë se kjo vaksin është vetëm për vajzat të cilat nuk kanë kryer mardhënjet e para seksuale, pra vajzat të vogla të moshës një mdje, dy mdje, vjeqare, apo është një vaksin e cila mund të aplikohet dhe në mosha më të mdha? Prioriteti i efikasitetit të vaksinës është të bëhet për para kontaktit me humopapilomavirus. Pra, kur ti nuk je infektuar me këtë infekcion seksual. Dhe prioriteti është që duke u bërë në këtë moshë, nëndë vjeqë, njëmë dhjetë, dëmë dhjetë, vjeqë, dhjet, tërnë dhjetë vjeq, naturisht kuptojtë që je për para jetës aktive seksuale dhe je për, para po, okay, për para infekcionit. Je për para infekcionit, ashtë. Hmm. Por unë, i vakcinat kam filluar në vitin 2019 në shetë dhe bashkurat Amerikës. Unë kam trajtuar vajza 25 vjeq, 26 vjeq, me vakcinën Cevarix, të tipizimit, sepse më vind të paptesi me tipizim të human papiloma virusit. Dhe i kemi trajtuar në tre muaj e reshtë, gjdo muaj një vakcin, gjdo muaj një vakcin, sepse ajo gjithës e si zvoglon aftësin kërcenuse infekcion të, të kancër dhe ndryshime që ndodhët të, të kancër. Që do të thotë, doktor, pjotë i arjurës ishte shumë e bukur. Një vajsë është 20 vjeqë, bën testi Sa? 20 dënë testin dhe nuk është prekur kur nga kjo virus. Pra është, si që po e thoni ju, e shëndechme. Mund ta bëjë vaksinën? është efikase vaksina? I kryen një punë vaksina? Vakcina bëhet nga mosha 9 vjeqë dhe një 25 vjeqë, për djemët dhe për vajzat, për dhe 26 vjeqë për djemët, gjithka 9, 11, 12, 13 vjeqë, por që duhet bërë dhe për djemët dhe për vajzat, dhe, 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 dhe vaksina ka një siguri, është e plot, është efektive dhe besa duket ka dhe jetë gjatësi për të rjetër. E ri përserisi, përsalat... pra nga mosha 9, 10, deri në 25, djema po vajza, paka shumë pa kjetër, me shifra të rrimë të të të, të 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 kjo të. Mund të bëjtë vakcina, nëse më përpara bëjmë analizat të cilat na konfirmojnë që jemi të shëndechëm. Vakcina duhet të bërë në të gjithë djemë dhe vajzat. Sepse nuk ka mundësi që nuk... ti, më falin dhe një jemi në një infekcion viral që nuk ka asë një shenjë. Dhe që unë me ty dashurohem dhe nuk më shkon me një fare se ti mund të t'jeshe infektuar dhe ti mund të kesh infekcion, zdakorisht ke njerëzit që indrojnë partnerët shumë, efikacitetit dhe përqindja shumë e madhe. Pra nës, nëse djemët kanë kërkojnë shumë partnere dhe vajzat kërkojnë shumë partnerë, mundësia për të marru në papelomavirusin nga në lëkura dhe nga vagina dhe në sidomos po flasim për qaf në mitrës, është e gjerë zakonçme. Dhe kjo qaf mitre që infektohet sot, për 10 vjetë do të japit displazin dhe pastaj për 2 vjetë, 1 vjetë, 2 vjetë jep kancerin. Mm. Shu që ne kemi një lajmë të shkëllqyër që do mbrojmë të gjithë vajzat dhe djerët duke bërë po. Qëpar, qëpar ndodhë pas moshës 25 vjeqare? Pse kjo vaksin nuk aplikohet pas kësaj moshës? epicendra e, epi, epi e vaksinës është dhe efikasiteti i vakcinës është kur ti nuk ja atakuar me virusin. Ndërsa kur ti 20 vjeq dhe ke 5 vjeq që ke bërë mardhenje me 15 partner, ti nuk djetë a e ke apo se ke, sepse është periuda e inkubacionit e fshet, ti dhe mund të bësh, nuk do të thot. Por, problematika që ndronë që një infekcion ka që rezikshëm, ka që i shpeshtë dhe ka që i përhapur në tërë globin mm -hmm. dhe që ka një inkubacion me ka që vite kur ti e kretë si normale, unë për shumë para një anje vite e gjusëm, kam parë një grua që merdi në klinik, që bëri paptesin dhe doli me huma papiloma virus pozitiv dhe me ndryshime cervikale dhe ne bëm tipizimin dhe doli 16 dhe ajo doli kanceri i qafës mitër. Dhe ajo 32 vjec e pamartuar lotonte qante për paramejnë sepse ishte me kate. Pra ndaj, dhe ajo tha, këj kancer ka ardhu tuk e qeshur, sepse unë s'kam absolutisht shansë problem. Jam kretë normal me mardënje, me punë, me lëvisët, me gjithë shka normal kretë. Sepse, po tëmë dhe njerë, unë ma papiloma virusi që infekton qafnë e mitrës, jep ndryshime qelizore, të qelizave dhe prandaj ne kërkojmë që të gjitha vajzat dhe gratë në Shqipëri akoma s'ka shkuar informacioni në këndet ku duhet, nuk ka shkuar kë burrat, nuk ka shkuar ke qiftet, akoma trurion do të marë informacion, akoma kemi nevoj për kulturën qëtëtësore, fatkesisht në kemi asë kulturën sociale, nuk të thot njeri mirë më njës, nuk të thot njëri falemderit, nuk të hap njëri vëndi në karike, mund të shkoj në autobus, mund të rrinë femrat me minifund, pap, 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 së të hap vëndit. Dhe me dhenë, që kjo ta kuptoj që unë duhet të kem një vënd aty se jam 80 vjeqë sot, do 6 dekada truri. Dhe kjo i bje të unë të pres falemderit në 2008 e <laughs> profesor, që, të karizmatik. Që mos të presim profesori. ka ishtë gjatë, pra ndaj bëjnë dhe këto formate televizive të dashëmi shpër uh, për të informuar. Arion, unë kam shumë të rëndësirë vetëm të asjarën për publikun, sepse me sigurit i kush është bërë kurios dhe do të di. Edhe unë duat të di këtë informacion. Dhe njëherë, cilat janë analizat që ne duhet të bëjmë dhe sa shpesh duhet të bëjmë për të ditur nëse jemi apo jo të shëndetëshëm? Atere, vajzat dhe gratë, puberteti deri në moshën e pjekurisë seksuale. Femrat piqen zagonishtë në moshën nëndë dhe djeqë. Nga më nëndë dhe djeqë, femrat është qikë më vështirë të ja prishishmenin për dërë mardhenje. Shumë për para dhe mund nga trojshë, për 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 keni vërë e në gjimnazistë të tjilë, goca të tecin për para, që unë atë mbrapa, duke që është kotë mba, mëse dhe zërin se kanë akoma si burë, flasin si goca, sepse testet janë të pa formuara dhe zërin e kanë të hollë, edhe këshu flasin, edhe janë kretë, kretë autë, dhe nuk dhe dhe ridoj. dhe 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 Imaginon të kesh baba 22 vjeqë edhe të ketë lindur. Babaj, baba, edhe ti, kalama dhe ajashur. Pra, në mosh një stetet pijet marë. Tani, matura dhe mardhënjet seksuale që lindin, sepse lind biologikisht, mardhënjet seksuale është biologike, e ka dhe në zoti, dhe bëhet për dy probleme. E para bëhet për të kaluar në mardhënje seksi në orgazmen, që e ka dhe në zoti orgazmen, edhe ndoshta nuk e kalojnë të gjithë, ka grapë, 50% grave nuk e kalojnë orgazmen në mardhënje vaginalet, dhe E dyta është për lindjen, për riprodhimin, pra është riprodhimin. Dhe kësë seks është biologik, dhe kësë seks pa tjetër do tjetë i shëndosh. Mm -hmm. Dhe që tjesë e shëndosh, femra, njëherë në gjasht muaj, duhet të bëj një kultur vaginale, një konsult gjenekologike. Dhe në për të pa, muj, për të, për të pa, si është pehashi dhe si është mikroflore vaginale. Unë kam qefë të bëjmë një bised një ditë këtu për mikrobiomën që është një nga organet e gjashtë që ka dalë kote fundit dhe që mban vitalitetin ton, mban shëndetin, janë 300 trilion mikrobës, virusesh, mikrobës, uh, my, mykesh, dhe të tëra fute në zorë dhe në aparatin genital dhe ne në mbajnë pëhashin. Vagina është me një pëhash 3.8-4.8. Nuk zhvillohet. As virusi, as mikrobi, asë mjeku. Nëse kjo pH shduket, fillon me infekcioni. Dhe ky infekcion pra, duhet të mjekohet uh -huh. dhe duhet të ndikjet. Pra shëndeti duhet të jeti pari dhe ndjekja është kryesore. Diagnoza do vjetë nëse ti ke probleme, nëse doktori shikon me pap test që ti ke ndryshim po, të qafës. Po pap test sa shpesh duhet bërë? Atere, pap testi është një examinim shumë i thjeshtë që ka tret gjerat të mira. Uh -huh. Pap testi është i thjeshtë, nuk ka dhimbje, bëhet për 2-3 minuta, bëhet në krevat ginekologik, është si vizita vaginale, bëhet me një spekulum dhe doktorit jepet mundësia që tapet vagina të qikoj qafën e mitërës. Dhe me marjen e sekrecionve të qafës mitërës, ne zbulojmë qelizat e qmëndura që japin kancer. Uh -huh. Zbulojmë qelizat e qmëndura të human papiloma virusit, dhe infekcione banale. Izbulojme edhe mikrobe... në fazat të hirshme? Ne, në, në gjdo për, flet a, pap në pap testi, pap testi, ka testin e human papilloma virus. Pra, izbulojme edhe në fazat në të hershme? Me njëherë. Pra. Dhe doktoresha që nuk e di fare se kushen ju, por shikon sekrecionet që ka marë mjeku në egzaminim citopatologjik, ajo jo thot, këtu kemi human papilloma virus dhe shënonat e human papilloma virus dhe ty të vjen përgjigja dhe ti me herë masë. Pra, pa pëtesi dhe njerë, një herë në vit, apo njerë në gjashmuaj? Njerë në vit. Një herë në vit, pa pëtesi dhe njerë në gjashmuaj. Te gjinekologu njerë në, një një në gjashmuaj. Filimisht, filimisht mm -hmm. është bërë njerë në dy vjetë. Ta shtin me qënë se problemet, si do ja, në Shqipëri, problemet të smundjeve seksualisht të transmitushme, për shumë, ne kemi një sëmundje tjetër, që unë e kam vërë e fundit shpesh, në familje, është mykoplasma, uroplasma është së seksualisht e transmitushme. Nuk është e qifteve të tjera, po është brënda qiftit. Oh. Dhe në qoftë se femra, grua e merë, burri e infekton vazhjimisht dhe të dy, të dy, të dy, dy gjatë gjithë kohës si janë Shkëm në këtë infekcion. Dhe kjo tek këmesh ku jem në e ndryshime urinare, jep djegje të urinës, urinë të shpesh, tje kalojnë, nërsa të femrat kanë ndryshime më të mëdha, ka sekrecione, ka dhimje, mardënjët bëhet jo në tërhatshme, bëhet të dhimshme, dhe prap njerit vazhdojnë të bëjnë të bëjnë, të bëjnë bilekar aste kur, gruaja nuk është në gjendje, të bëjnë një mardhenje dhe nuk e a thotot burës se në telfi shek nga dritarja. <laughs> Kemi adi. dhe probleme sociale për në filat folëm. Doktor, do në ja për që do në avish për sërin në program. <laughs> shumë falemi, ndërit ishte vërtet një kënajësi të diskutonim për një tem të vështirë, po ju dhe me shumë umorë dhe me thjeshtë të si e solët. Ajo, a që do të, të falë shumë, është që unë, si mjekë, gjenekolog, jam gëzuar shumë që pës, së fundi në Shqipëri, erdi një moment jërë zakon ku të mbrohet shëndeti publik. Shumë e rëndësishme kjo për shëqërin shqiptare. Shumë e rëndësishme. Fakti që diqëm, prindrit e mi për endjekin uh, programin sot, mua doktori më pas ka pritur në lindje, unë pas kam lindur me juve 30 vjetë për para. Shkëna e si e Unë do të kisha dëshirën dhe tjetë një shëkolatë të mirë të. Ma këtë i përës surprizë, nuk, nuk jo mbaj mëndë se isha shumë e zëndu ke qarë atë të ditë. Tani, e thuaj, <laughs> e thuaj si kam qenë si doktorë, se u? Shiko, mami më tregoni historin që uh, juve më keni nëzirë në pavion edhe më keni reklamuar si një vajtë shumë të bukur, kështë që për mua jeni shumë i rëndësishëm në histori përse. <laughs> <laughs> unë kam një gjë, daloj, në zduat dhe daloj, se është bëalik dhe daloj, po unë në, në shkencën e gjinekologjisë, që ndajtë gjinekologji dhe obsetrikë, unë kam dashuruar dhe kam hyrë në empatit të madhe me obsetrikën. Mm. Unë obsetrikën e quaj artë dhe kam qenë, si mos kurerë dhe nga specializimi nga jashtë, e ndjeva që rashën dashurim me obsetrikën. <laughs> falem diri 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 shum, doktor. doktor. Njeri u i parë që kam takuar në jetë. Me e mishë në do të shkëpunë në një shumë. Êshtë këna i shishme, ma. Kushtë si kam qenë atë e rëmë. në presim për në studio, në dërko, falem deri që nga keni ndihë, <laughs> kur edhe për sot do të rritakojmë i nesër në orën 7. <laughs> nga më qenë në vlarë, ka qenë, doktor. Njërë një një pafshë. pafshë. <laughs>